Tregu i kafshëve që nga e shtuna u mbyll deri në një vendim tjetër nga Agjencia e Veterinarisë. Lidhur me këtë, Brahim Osmani në emër televizijës Vetëvendosje në Ferizaj ka ngritur shqetësimin për fatin e këtij tregu. Një vendim për mbyllje të tregut erdhi si shkas si mungesës së lejes për zhvillimin e kësaj veprimtarie. Para dy ditësh është vendosur që të mbyllet tregu i kafshëve nga Agjencioni i Veterinës dhe Ushqimit. Ky vendim është marrë për shkak të mosplotësimit të kushteve sanitore dhe mos përputhjes me rregullat e uzimit administrativ për kushtet e tregut të kofshëve. Madje Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë e ka quajtur këtë veprim ilegal për shkak të mungesës së licencës dhe profoktin së shtruar në hapësirë private. Ky është dështim i shumë fesht i qeverisës sekretorit Aliu, sepse premtimi për përfundimin e tregut të kofshëve kanë qenë i mandatit të kaluar. Pra që 4 vite kryetori Aliu nuk e ka qëndruar fjolës e ti, pro edhe 3 vite të qeverisës e ti tashmë aktuale nuk e ka përfunduar projektin e tregove të kofshëve. Tani, ata fërmer do të kenë edhe më të vështirë të kryen punën e tyre, sepse as qytetarët e tregtarët do të kenë fore hapsirë për të blerë dhe shitur baketit. Është shumë rëndësishme ta përmendëm faktin, se për tregun e kofshëve janë gjetur shkelje në raporti i auditorit të përgjithshëm. Aty ishte theksuar se për ndërtimin e tregëve të koshëve, komuna kishte lidh kontrat me vlerë prej 218.272 euro, për formulimin e specifikave teknike ishte bërë përshkrime jo të sakta dhe jo të mashme të pozicioneve, që është furva më shpeç për keqpërdorime dhe kurdisje të tenderve. Gjithashtu auditori kishte thënë se komuna ka filluar procedurat e prokurimit dhe kishte lidhur kontrat për ndërtimin e tregëve të koshëve në vlerën prej 218.272 euro, pa hartuar pa prakesht projektin ekzekutiv të ndërtimit. Në anën tjetër, drejtori i bujqësisë Burim Bajrami ka sqaruar se në Ferizaj i vetmi treg legal zhvillohet në fshatin Dardani, teksa përgjegjësia i takon agjencisë a organit për shqyrtim të prokurimit për të ndaluar ose lejuar këto tregje. Mbyllja e tregut të kafshëve që ka funksionuar në mënyrë ilegale ka pasur një email timin që kam drejtuar të Agjencioni i Ushqimit dhe Veterinës dhe ju kam dhënë vërejtje që ata e kanë për obligim që ta mbyllin të njëjtën hapësirë në të cilën shiten ilegalisht gjalla dhe produkte tjera drithra të ndryshme dhe ata kanë marrë një aksion dhe e kanë mbyllë atë tregtim apo atë vend tregtimi ilegal të kozhe gjalla. Normalisht e kam bërë thirrje edhe përmes mediave lokale dhe mediave qendrore që i vetmi treg që është aktiv në brana komunës së Ferizajt është në fshatin Dardani dhe atje zhvillohet në ditën e diel dhe nuk ka vend lokacion tjetër për shitje të kozhëve. Ky që ka qenë në Muhovs ka qenë treg ilegal dhe është përgjegjësi e Agjencionit të Ushqimit dhe Veterinës pse nuk e ka mbyllë deri tani dhe pse është dashur me komuniku zyrtarisht neve me Agjencionin e Ushqimit dhe Veterinës pas një pyetje që ne kanë bërë të njëjtit por me mbyll të njëjtën hapësirë. Domethënë përgjegjësia për zhvillimin e këtij aktiviteti është e Agjencionit të Ushqimit dhe Veterinës, jo e komunës së Ferizaj. Neve çfarë po bëjmë përpjekje është që sigurojmë ambient të përshtatshëm që tregtimi i kozhëve të gjalla të jetë i sigurt dhe të jetë komod për fermerët e komunës së Ferizaj po edhe për fermerët e regjionit.